Chap chap in the bando, I don't wanna look like you. Chap chap in the bando, I don't wanna look like you. Chap chap in the bando, I don't wanna look like you. Chap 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 chap, look like you. No, I don't wanna look like you. Look like you. Chap chap in the bando, I don't wanna look like you. Chap chap in the bando, I don't wanna look like you. In the band door, look like you. I nderuar Kryeminist i Shqipërisë Edi Rama. I nderuar Zëvendës Kryeminist i Shqipërisë dhe Ministri për Ndërtimin Arben Ahmetaj. Të nderuar familjar, ku ne gjithë sot së bashku jemi mbledhur, ku para di vitësh shumë kush nuk e besonte. Po fal vullnetit të Kryeministit Edi Rama, sot kanë përfunduar 270 apartamente në lagjën e Valias. Në emër tuaj, i them dhe mirë se na erdhe kryeministër, ku fal vullnetit sot ne sistemojmë 105 familjet e para në shtëpijat e tyre. Kur çdo familje ka marrë një shtëpi më të madhe, më të fort, më qëndrushme, më të bukur, si që kemi dhe këto fëmijë të bukur ku gjithë ne detyrohemi për këto fëmijë. Për fal këtij investimi në zonën e Valiasit ka përfunduar dhe të gjitha infrastruktura ndihmëse. Sot ka marrë jetë kopshti ku është i mbushur me vogëlush dhe anë shërbim të fëmijëve. Jemi në përfundim të qerdhes dhe shkollës si dhe njësisë administrative. Vetëm nga programi i ndërtimit në territorin e bashkisë Kamzës kanë përfunduar 21 objekte arsimore, qerdhe, kopshti dhe shkolla. Si dhe janë dhe 9 objektet e tjera në ndërtim e sipër në investime. Gjithashtu, në këto pallatçe të ndërtuar janë vetëm pjesa nën toksore e garazheve mbi 300 parkime që do jenë në shërbim të komunitetit. Fatmirësisht, e gjithë kjo sipërfaqe, prej 80 dynimsh, 8 hektar, ishte dhe tokë shtetërore, ku rreth 50.000 metra katror do jetë gjelbrim këndlorash në shërbim të komunitetit. Dhe falenderoja gjithashtu dhe fondin e zhvillimit ku a bëni punë fantastike, ku fati investimi sot ne sistemojmë 105 familjet e para. Çfarë do që të flasëm, flet puna. Çfarë do që të flasëm, flet vetë ndërtimi. Çfarë do që të flasëm, e dini ju më mirë, miqtë mi, që para dy vitësh, në çdo sekond, në çdo ditë, në çdo orë, rrezikoi çdo familje që banonte në këto pallate. Dhe sot nuk keni marrë thjesht një apartament, por sigurinë e çdo familje. Të 270 familjeve. Unë kam nderin të ftoj Zëvendës Kryeministrin dhe Ministrin e Ndërtimit, ku ka bërë një punë fantastike, jo vetëm në Kamzë, por në 9 bashkitë ku u prekën nga tërmeti. Mirë se na erdhe dhe fjalë për ju. Të dashur qytetar të Valiasit, të bashkisë Kamzës, ky është një moment i duhur reflektimi. Dua të mos e haroni atë moment të vështirë kur tërmeti dëmtoi
rafshoi në të nëndë bashkit shpi, e la shumë familje pa stre në qiell të hapur, dhe aty ishte kjo qeveri dhe ky kryeministër që u gjend. Nuk e them më kot, nuk i kthem më kot këti momenti. Jemi sërish në një moment të vështirë, në një krizë që ka ardhë jo si dy të parat, pra si tërmeti, si pandemia nga Zoti, por nga një konflikt, nga invazioni rus në Ukrainë, ku në shtëpi tona, në tryeza tona, ndjejmë krizën e shkaktuar nga rritja e çmimeve të shumë e shumë produkteve, që nga energjia elektrike e deri tek ato të ushqimeve. Është sërish kjo qeveri që se ka lejuar rritjen e çmimit të energjisë dhe ka nxjerr paketën e rezistencës sociale në mbështetje të familjeve në nevojë. Ja dolëm me tërmetin, askush nuk e besoi. Ja ku jemi në shtëpi më të bukura, më të forta, sigurisht, dhe ajo që kryeministri ju referua në Kongresin e Partisë Socialiste, po edhe në parlament, siguri, asnjë qytetar nuk është lënë brapa, asnjë qytetar nuk është lënë vetëm, edhe në rrezik dhe në nevojë. Dhe siguria për qytetarët në konceptin më të gjerë të vetë, deri te siguria ekonomike dhe individuale, për kujdesja për çdo qytetar që ka nevojë për mbështetje, për çdo qytetar në nevojë, familje në nevojë, u furnizuan me mbështetje emocionale dhe financiare, nëse doni, mbi 500.000 qytetar me paketën e rezistencës. Dhe zhvillim, qa është kjo që shikoni? Ky është një model i ri i strehimit, një model i ri. Rindërtimi ka sjell një koncept të ri të strehimit ku është harmonizuar e bukra, funksionalia dhe kultura tradicionale. Dhe së fundmi dua t'ju them që ashtu siç ja dolëm me tërmetin, ashtu siç ja dolëm me pandemin, do ja dalim sërish me këtë krizë. E paska thënë e dhënë Zoti që të ishte ky kryeministër që të përballonte këto kriza, fatkeqësi që na bien krizat, po shqyrë që kemi një kryeministër, një qeveri që përgjigjet në sekondën e parë deri në orën e fundit të zgjidhjes së krizës. Faleminderit, kam nderin të ftoj kryeministrin. Përshëndetje gjithë, faleminderit shumë për këtë pritje. Më vjen shumë mirë që sot ne çelim dyert për një pjesë konsiderueshme të familjeve që do strehohen në këtë lagje të re, dhe së shpejti edhe për pjesën tjetër, pasi siç e keni parë dhe siç shihet, pavarësisht pjesa më e madhe e punës edhe në anën tjetër ka përfunduar, janë vetëm detajet e fundit për apartamentet, ndërkohë që do të vazhdojmë të bashkëpunojmë ngushtësisht me kryetarin e bashkisë për të kompletuar edhe gjithë anën e jashme me parqet dhe me këndet sportive për vajzat dhe djemt më të rritur, si dhe me këndet e lodrave për fëmijët e vegjël. Pa tjetër, edhe me gjithë infrastrukturën e nevojshme për gjyshet dhe gjyshrit që mund të dalin lirisht me nipa dhe mbesat, duke shfrytzuar gjithë hapësira publike në mes të këtyre godinave që përbëjnë pa diskutim një shembull të bukur për të ndërtuar jo vetëm një jetë familjare, por dhe një jetë komunitare në kushte mjaft mira.
Ajo që është kryesorja sidoqoftë dhe që une përsëris me shumë krenari është që të gjitha këto apartamente janë tuajat, janë falas, janë pronë e patundshme familjes tuaj. Dhe kjo natyrisht vlen për të gjithë ju, edhe për shumicën këtu që janë demokrat, që duken 4 orë largë, po nuk humbni në gjë, po të qeshni me gjithë zemër, se shtëpi po merrni, nuk po merrni një shelm që dikni nga shtëpia. Kështu që nuk është faji im apo joni që juve prisit nga tjetër kush dhe ja u bëri tjetër kush. Kështu është jeta, nuk e çaj bën të vjen nga sepret, po për ju demokratët e kamzës paska qenë kjo botë se juve vu kundër e ne vu kopshte, vu qerdhe, vu shkolla, vu shpia. Kështu që ju me gurë, ne me bukë, edhe të drejtën nuk na vjen keq, se gurët tuaj na bëjnë mirë, se na bëjnë më të fortë, juve buka jonë ju bën mirë, se ju bën më të fortë, kështu që të dy palët ecim bashkë, rëndësi ka që gjërat shkojnë mirë për ju, dhe akoma më shumë rëndësi ka që fëmijët e vegjël, ta të vejlit fare, se ata të vejlit midis i keni prish që ta njëse për ta si në rama ik që nga 200 metra larkë, po flasë për ta të vejlit fare, këta të jenë në kushte optimale, si që të gjithë ju e keni dëshiruar tjetë e ardhmja familjes tuaj kur keni ardhur në këtë zonë. Ky është një program që është ndërtuar për të qenë një program i barabartë për të gjithë, pavarësisht bindjeve, pavarësisht prejardhjes krajinore, pavarësisht besimeve, pavarësisht gjithçkaje. Është një program tamam për të gjithë si njerëz, si shqiptar, si qytetar të drejtë barabarta të vendi. Dhe këtë lloj programi më vjen keq për demokratët që janë këtu, mund ta bëj vetëm Partia Socialiste e Shqipërisë, doni ju, s'doni ju. Se juve ju kemi hudhrën kryesore që nuk na merr dot njëri mësysh. Kështu që prandaj ju bëm edhe me shtëpi tani, që ju kemi afërt, ju kemi pranë, do t'ju mbajmë shumë mirë. Sa kopshte dhe shkolla e më bërë deri tani ekip këtu? Po. 21 gropa në çdo rrugë kemi gjetë këtu, 21 shkolla dhe kopshte janë ndërtuar. Edhe, jo vetëm kaq, por një nga kopshtet që është ndërtuar këtu në Kamës, fitori dhe çmimin ndërkombëtar si kopshti më i bukur i ndërtuar në vitin 2000, si një ndër kopshtet më të bukur ndërtuar në vitin 2020 në Europë, në Kamës. Llogaritë, ku edhe shpinë e gjeshit me të pytme, se s'kishte rrugë, edhe natën humshit rrugën për të shkuar shtëpia juaj. Avash avash do t'i bëjmë të gjitha dhe kjo lagje do jetë një lagje model për të gjithë. Kjo është një tjetër fjalë mbajtur. Ne vazhdojmë punën sepse ka akoma një pjesë të banorëve të prekur nga tërmeti në Tiranë, në Durrës që presin, por janë ata që kanë një pritje më gjatë për shkak se edhe ndërtimet përkatëse duan pak më shumë kohë, se janë lagje të reja masive. Ajo e 5 Majit e keni parë që po zhvillohet, ajo e kombinatit ka filluar, ajo e spitalës në Durrës ka filluar, ndërkohë që janë dhe një sër godina shumë të rënduara nga goditja e tërmetit në Durrës që kërkojnë një rekonstruksion shumë të thellë, dhe për këtë arsye edhe kanë marrë më shumë kohë. Por një gjë ka rëndësi që të thuhet dhe të përsëritet, që deri kur familja e fundit do të ketë hyrë në shtëpi, ne do të vazhdojmë pa ndërprerje punën me të gjitha vështirësitë që na dalin përpara, dhe nuk do të rreshtim, pasi është shumë e rëndësishme që ky program të mbyllë si një historie e madhe suksesi,
në kuptimin që pavarësisht fatkeqësis, përveç atyre që humën jetën, cilët s'kemi mundësi t'i kthejmë dot, të gjithë të tjerët që u prekën më keq nga ndërmeti, dalin më të fortë se ç'ishin përpara se të binte ndërmeti. Sepse këto apartamente dhe gjithë kjo zonë sot është një vlerë pasurore e patundshme e të gjitha familjeve që do të përfitojnë dhe është një vlerë shumë më e madhe se sa ajo që humbën. Se sa ajo që humbën. Patjetër, do vide ajo ditë shumë shpejt që dhe turistat kalojnë në Kamës. Imagjino se si se çka të bën Partia Socialiste, e kupton? Ndërkohë që me Partinë Demokratike ju duke vetja juve si turist që kishit humbur rrugën këtu. Edhe prap kuptohet, votonit për PD-n, dhe mire, boni vazhdoni votoni se humbje si humbje, të paktën humbje me nderë, kjo punë është. Për ne nuk jeni të ndarë, ne i shohim gjithë njësoj, ne duam që të gjithë kenë siguri, ne duam që të gjithë kenë përkujdesje, kuptohet ata që kanë nevojë më shumë për përkujdesje, dhe ne duam që zhvillimi të vijë për gjithë. Dhe kjo që po ndodhë në gjithë bashkinë e Kamzës është shëmbullore. Dhe kuptohet shumë mirë, ne nuk e bëjmë për vota këto. Se kur na thonë që ëmës e për vota po i bëni, tani zgjedhjet mbaruan. Edhe me sa më kujtohet mu, u rrafët prapë, po ja. Kështu që do rrifeni prapë, po ne vazhdojmë punën, e para. E dyta, ne nuk kemi asnjë problem që këtu ju të bëni atë fitoren e vogël në humbjen e madhe. S'ka problem. Ne do vazhdojmë dhe mështë. Ta që të shohin se kujtë dhe shtoj Zoti natin më shumë, juve apo neve. Po në fund fare, unë e di që ne do pushemi në i pikë. Ne do pushemi në i pikë. Dhe pika ku do pushemi ne, është që juve përfundimisht nuk do e qoni më votën kotë si këtë që 30 vjetë. Ja urdoj, shef. E shef janë mësu që flasin, bëjnë foltore rrugve dhe thot e kam këtu fjallën. Unë po flasë për vlamë, letë në baroju. E po ti... Ju t'ka vën rakibit, të lavdërosh rakibin, ti nuk je i PD-s. Ja, ti si je i PD-s. Ty t'ka thërë rakibit, aman më lavdëro mua tje. Si i PD-s ti. Ose në qose e bërë me zemër, aq më keq, je socialisti flakt, që unë se kam për ty këtë punë. Për ty më vjen keq se je minorancë këtu. Po, e bje, s'ka problem, po që... Për demokratët është kjo që po them, sepse si që dini dhe ju, socialistët e Kamzës, ne demokratët e Kamzës i kemi merak, shumë. I kemi shumë merak. Në ndërko, foli pak zonës kryeministri edhe për pjesën tjetër, se mirë këto godinat janë pjesë e programit të rindërtimit. Po ndërko, kjo qeveri e poshtër, që juve keni kaq kohë që doni të alergoni, i vazhdojnë, ju paguan juve dritat, dhe juve nuk keni asnjë rritje, asnjë qindarë të çmimit dritave. Dhe nuk do të keni. Ndërkohë që diferenca e çmimit që qeveria paguan, është në ndonjë rast më e madhe se vetë çmimi që ju paguani. Por kjo bëhet për gjithë, pa dalim, pa asnjë dalim. Se përsëris për ne janë të gjithë bashkë dhe duam që të gjithë ndjehen bashkë, qoftë në kapërcimin e një vështirësie, qoftë edhe në marrjen e një mbështetje. Dhe njëta gjë vlen për të gjithë ata që përdorin autobusin dhe këtu ka shumë njerëz, sidomos shumë gra, nëna, vajza që përdorin autobusin sepse shkojnë punë. Dhe për to nuk do të ndryshoj çmimi i biletës, pavarësisht se është rritur çmimi i naftës. Sepse dhe aty qeveria do të vazhdoj të paguaj pjesën e diferencës. Në mënyrë që edhe autobuzët të funksionojnë dhe mos falimentojnë, edhe transporti publik të garantohet qoftë, brënda për brënda qarku Tiranës, qoftë edhe në transportin ndërurban.
dhe kështu me radhë është tër paketa e rezistencës sociale, ku ka një mbështetje veçantë për të gjithë ata që janë më në nevojë, pensionist, invalid, paraplegjik, tetraplegjik, familje në ndihmë ekonomike, për të cilat ne kemi vendosur edhe një bonus të veçantë në fund të çdo muaji. Ashtu si kundër, dua ta theksoj që jemi duke punuar intensivisht për të vënë në jetë edhe ato vendime që tani më janë shumë të qarta fal këshillimit kombëtar. Do të shkojmë përpara me legalizimin e kursimeve të emigrantëve, në radhë të parë të emigrantëve, por edhe të gjithë shqiptarëve që pavarësisht se kanë qenë dikur në emigracion, tani janë këtu ose në Sjelltas, kanë punuar në Xhez dhe duhet që t'i formalizojnë, t'i legalizojnë para të tyre që vinë nga puna, jo nga aktivitetet kriminale natyrisht. Do të bëjmë një mbështetje posaçme për nënat me 3 fëmijë, sipas kategorive të ndryshme, dhe kështu me radhë, sipas gjitha atyre temave të këshillit kombëtar, të gjitha ato që kanë vendosur shqiptarët do të bëhen realitet. Janë mbi 500.000 shqiptarë që kanë dhënë opinionet e tyre, ka dhe demokratë në styre, sepse ishte konfidenciale dhe nuk dilte as emri, as mbi emri, as adresa, kështu që kanë dhënë dhe shumë demokratë mendimet e tyre, që unë i falenderoj të gjithë pa përjashtim, sepse këshillimi kombëtar është për Shqipërinë me të gjithë shqiptarët, nuk është për Partinë Socialiste, vetëm me socialistët. Dhe në mbyllje, unë dëshiroj shumë që t'i uroj vërtet shëndet për te shakave që janë në këtë rast më shumë se gjysma të vërtetës, po i uroj vërtet shëndet gjithve, edhe uroj që t'i gëzoni shtëpit, janë tuajat, janë falas, janë me hipotek, nuk janë si... Nuk janë si shtëpit që ju mbante peng Shaban me Mia, janë me hipotek, janë me qelësat, dhe ju jeni të lirë të bëni çfarë doni me to. Ti mbani, ti shisni, ti jepni me qira, çfarë doni. Vetëm me demokratët e kanë prapë, bëni shumë kujdes, se ju ka kap kjo smundja me indru bravët njëri tjetrit. Mos bëni shakara tila se nuk ka lezet, se cili ka bravë në vetë, është në punë në vetë. Dhe partia ka punë në vetë, ju keni punën të ujë, ti pas meja. Qovë të dhe shkronit meja me punë të partijës, dhe ngelli puna ju i pa bo. Që ju shifri punën të ujë, aqë më tepër që ju e keni gjithë shërbëtorin e duhur Partinë Socialiste, ju jeni ta mamë si e parula e pare për dës, ju kujtohet kërë nëzorët ju atë parullë, ne qeverisim bota në ndimon? A, ashtu dhe. Edhe këtu në kamës, ju jeni ta mamë. Ne rrim, PS-ja punon për ne. Kjo është logika. Edhe jo, vetëm kaj, ne protestojmë PS-ja në ndimon. Kjo është kryesoria. Kështu që... Falinderit dhe për gjitha protestat që keni bërë, si që shifni, jemi të gjithë shumë mirë me shëndet, jemi në super form, jemi të motivuar edhe më shumë falë protestat e tuaja, por bëni kujdes me protestat e tjera, mos shkoni në basë Berri Hajt, dëgjoni mua, se ju s'keni punë me gjykatën e Parisit, ju shpiti keni tuajt, as vjet një itja u mari, as du të shkoni në gjykatë për t'i nda, gëzoj një shpit me gjyshet, me gjyshrit, me kalamajt, edhe rrofë partijet demokratike, sepse tani që në la, kemi nostalgji për partijet demokratike, s'kemi që bëjmë. Falinderit shumë.